Sërish miqë të Super Sport, me pamje direkte nga stadiumi Loni Papuqiu i qytetit të Fierit. Jemi në këtë pjesë të dytë, Apollonia Skënderbeu 0-0, por për hir vërtetës pjesa e parë meriton dhe që të kishte tjetër rezultat. Për shkak se të dyja skuadrat kanë patur disa mundësi shënimi, jo vetëm një, por disa mundësi të pastra shënimi. Mundër kujtet dhe një pasacion, ndërkoj që ndihim duhu aksion e Apollonis Karakaci, kjo ndërhyrja Arapit, një qka e regut. Kujtet me Apollonia vjen me Cakovic, në port në pas Nako, Gjafa, Tanda, Kaja, Dosti, Gërgjo, Karakaci, Rajkovic, Mitra që jazën vëndën e Ysen Shahaj të dëmtuar në mëndën e 14 dhe Canga në Manesur. Ndërkohë që ndukëtë mundësi Rajkovic, goditja e letë për Shane, që luan në port për Skënderbeu, në pas Vangjeri, Radas, Osmani, Arapi, Progni, Shkëmbi, Lila i Berisha në sulm, Peter dhe Riba. I vetëm në shkuar me karton në verdh është Renato Arapi. Mbrojtësi Crowd of Mind. Progni. Vangjeri e lë ato të dalë jashtë vijës ansore, kujtojmë gjyqtari i takimit është Verim Ziri, në fakt është treshe nga qytetit Fushkurës, Verim Ziri, Andri Veseli dhe Shkërzen Ziri, gjyqtar katër Andi Koçi. Në kohëshim du Progni me topin e ti në zonë largohet Karakaci. E shtym për para Karakaci në këtë duel shpejtësie me Arapin. Vjen Dosmani, dublon një tjetër topin, përfundon jashtë të vënje ansore. Kujtojmë 0-0 është mbyllur dhe pjesa e parë e sfidës tjetër që luhet në Niku Tovana te Udalaçi. Kujtojmë Kuksi Partizani në 13-0-1, Tirana Elbasani 2-1, Flamurtari Vllaznia 0-0. 5 ndeshje në të kategoritë superiore ditën ditë të pesta në transmetim direkt në Supersport, ndërsa shohim se ku dhe ç'tribun kanë preferuar tifozët e Apollonis disa prej tyre. Sabien Lilaj, pasimi për Vangjerin drejt zonës për Peter. Mitraj, duke me avancuar Vangjerin, ndërkohë Mitraj fantastik me kalimin ndaj Progni, por Peter e mbyll. Ndërkohë kërkohet tu Progni, mbyll Gjafa. Goditja e parë nga këndi në këtë pjesë të dytë e 9 e takimit, 1-9, numri goditje nga këndi, por kalimi i Aldo Mitraj ndaj Grar Progni ishte fantastik. Goditje e këndi, Beti Shkëmbi tek Flamuri. Vjen krosimi i lartë. Dhe çojmë këtu, diçka e rregullt 20. Gërgjo, mundësia për kundër sulm, kërkon korridorin e gjen mjaft mirë për Mitraj, ndërhyn Radas, prekja e fundit, ka faull ndaj Marko Radas, nuk janë dakord Firakët me trajnerin Eridon Demiraj që kontestuar të vendim, me gjithë në mënyrë pajtore. Osmani tek Bledi Shkëmbi, pasimi i kthimit për Tefik Osmanin, luan qetë në këto momente skuadra e Skënderbeut. Berisha, kjo ndërhyrje ndaj Ribaj, tepër të rrequr, tërheqet prapa për të marrë topin Andi Ribaj. Arapi rrëz lojën me këtë pasi për Tefik Osmanin. Radas, që e pasi për Peter. Peter i në zonë, mjaft mirë Peter Olainka, të nton këtë pasi për Ribaj, por të bosh për pas Lilaj. Do për që i këtë Berisha goditja. Qëfar u vetë skuadre Skënderbeut. E pa besueshme. Minuta e 29, një super mundësi. Tjetër këtu Ribaj ka hezituar në vendin e parë, më pas Lilaj e Berisha.
në garë se kushtu mbas mundësi për të shënuar. Rëtar dhe Skënderbeut Cakovic në këtë rivënje përbon Rajkovic, por Progni është përpara ti Karakaçi, kërkon të nxjerrë përpara me kokë topin. Rikuperojnë edhe njëherë kampionët Arapi, Berisha, Shkëmbi e shtyn për Peter në duel me Xhafën. Prekja fundit e qendër mbrojtësit, rivënja sore i rrezikshëm. Peter Olainka Oladish, emri plot i sulmuesit nigerian. Kjo ndalesë lojës, gjithë dënimi në favor të Skënderbeut. Kjo pjesë e dytë është të paktën në këto minuta të para, në 5 minuta të para është ashtu si dhe e para, si pjesa e parë e takimit, fantastike me ritëm e raste. Duhet të theksojmë edhe njërë tjetër se pavarësisht se duroi vetëm një gol ndeshja e dy sezoneve më parë, në 17 shkurtin e vitit 2013, edhe ajo sfidë luaj me ritëm të lartë, me raste shënimi, por takimi zgjidhej nga një goditje me kokë që ndërmbrojtësit Ditmar Bicaj përkëdoj që ka në morën e fort. Ajo sfidë erdhi në Super Sport. Cakovic në këtë rivënje e një shkurtazi. Dosti, ka presion e Ribajt, Kaja, Atanda e nxjerr për Rajkovic, provon e ul shmang në momentin e parë Vangjerin, e kthen prapa Kaja drejt cangës, mbyll Osmani. Edhe një tjetër Dosti, Rajkovic, jashtëzakonisht tepër lëvizshëm. Atanda arrin të mbyll 4-5 pasime rradhës i skuadrës Apolonis, ndërkohë ku rrezikon Xhafa për ka faull. Peter me takat e ngritura. Një jashtë zakonshme sfida. Xhafa me këtë gjatë. Rajkovic e zgjatë për Mitraj. Vangjeli largon topin. Kaja e kthen në zonën e Lilajt. Progni zjerë mjaft mirë për Sabien Lilaj. Ribaj kërkon pasimin qendër, ka fallta Tandës. Dajandi Ribaj, dy futbolist në dy ndërhyrje, qojmë se për kësh kartoni verë duke tjetë pra të ndërhyrje të Kajës, pak më parë ndaj Progmit, lejoj avantajin, i bën me shenjë, kryesori Ziri që pikërisht pra të ndërhyrje, vjen dhe ky kartoni verë. I që ditë që më fakti që janë ndëshkuar dy futbolist, por që të dy luajnë në kraunë e majtë të mbrojtjes. Fakt interesant. Minuta e 53, kartoni i pari verde për skuadrën e Apolonis. Radas Shkëmbi provon me trinën e jashtë dhe pasimin Karakaçi dhe Peter, ka faull të Peter ndaj Abaz Karakaçit mes fushorit Shkodran. Edhe njërë tjetër. Atanda kërkon topin Rajkovic, por shkon drejt Karakaçit dhe mbyll Arapi. Berisha, topi që kërkon Peter, mjaft mirë e merë dhe top, por këtu qojmë gabohet në pasimin e këthimit. Atanda me fat del Gërgjo, largon Kaja për portierin Cakovic, është ai që spastron me këmbë, dërgon me sfush Osmani me gjoks. Progni pasimit e kësa bjen Lilaj, spësonë ka në majt, Berisha i drejtojt zonës, Berisha vendosë për parë kundështarin, Berisha finte e shmangë parë, shmangë të dytin, fton Arabin në krosim, vjen topi shtilar drejt zonës, largon Kaja, më pas Canka, tepër i drequr, Mikel Canka, teksa e nxjerr duk Karakaçi, Rajkovic edhe një tjetër Karakaçi, spëson lojën në kanë majt, mundësia e kundërshtimit Mitraj, apo Vangjeli, Aldo Mitraj, përballë tika Krisi Vangjeli, e kthen, por është larg Kaja që provon ta kontrolloj topin, ja del mban. Gërxho, Kaja. Edhe një tjetër Julian Gërxho.
Governo do të shmangë, ka vjetin e sfilër vel, vjetin shkambi, rëgëveron topin dhe nëzirë me shpeci për para, Andi Riba e mbylla tanda, ruan topin që deli ashtë vijës ansore, rivën me duar i takona Polonis. Dosti, edhe njerë për para Mitra, pozicion e është një paregu. Një paregu për ka dyshime. Rini Stoja, Radas, edhe një rritë kështë momenti. Pozicioni pak më i avancuar duket Mitraj. Ndërko Berisha mbyllet mjaf mirë tu nga Dosti, merë Duart Rokitjet. Numri 22 mes fushori Dejan Dosti. Arapi ka probleme për Berishën, po ka rrëbën e fundore për Caković. E shumë qaloj Bernard Berishën, nuk e që janë tre futbolistë të Skënderbeut të ngritur, duke bërë stretching, duke bërë nxemjen. Sho Jashanicën, sho Martins, sho dhe Abazin, Lorida Abazin. Nuk e një të Osmani, provon Radas e duel me Cankën, del fitues Marko Radas, shkëmbi, e qonë me njerë në kraun e majt, pasimi drejt Bernard Berishës. Duke të rikuperuar Berisha dhe Nako, e shmang Berisha, provon pasimi në qëndrë, Atanda, i sak në ndëryri, Atanda, me Gjoks, deri për parën këtë duel me Lilajn, për pas Vangjeri, top që nuk filtron, e gjenë zidhe me këtë këthim prapa, mërë Duart Rokitjet, Atanda, i jash zakonëshëm. Osmani, pasim e kra, e largon Nako, jo mirë, i vënë janë sore, për dhe sulë skuadra e Skënderbeut në këtë momente, mbron Apollonia, dhe kërkon të nisët në kundër sulë, me ka quar në deshën aty ku dëshiron trajneri Demiraj, e ka mbëtur pjesën e parë, pa u cënuar porta e ti. Shkëmbi, Sabien Lilaj, Progni, edhe një tjetër Lilaj, Kaja e qonë për Cankën, Cankaj u dhe i qvetë me zdukë dështarës tonë Karakacin, pasimi për Rajković, shtapu në kamë në djavë për Cankën, më pasit të duel me Radas, nuk del topi, Marko Radas dhe ka faut Rajković. Dhe këto prapa për Orges Shein. Shkëmbi, Berisha, Osmani, Lilaj, Progni, Radas, e qo për para për Ribaj, Lilaj, drejt Arapit, Berisha. Edhe njerë Bernard Berisha në këtë duel me Dostin Lilaj. Endron drejt Prognit, pasi për Krisi Vangjerin, bëllë, sërish, Atanda i zakonçmi, por të mëshon të këpite, në kanë në djadë, vjen krosim në shtyllë në dytë, vjen goditja, më pas Vangjeri në qëndër, nuk arrin, edhe këtu shpëto për mrekulli, porta, ka provuar me radhë, lojtarët e Skënderbeut, Ribaj dhe Vangjeri, qëfar mundësie, edhe njërë tjetër, i shtrirë në fush Ribaj, më pas Berisha që e këthen. Minuta e 59. Vjetë momente për Martins në fush Shkëmbi. E 10 akutin nga këndi. Provon tashmë dhe fiton të 11-ën. E njës shkurta zip, tek Progni. Dhe në pas këtë tentativ. Plan i parë për Gerard Prognin. Të
Po të rinistrojnë Cakovic, teksa pret te i vjeve kufizuese Martins. Douglas Martins për tyrë në fushën lojës. Ka rinisu loja. Lugarin do të Rajkovic, Qërbej, Arapi. E këthejmë prapa Radas. Edhe njërë tjetër Marko Radas. Dhe këtë në fushë dhe Ribaj. Ndërko këtu provon shpërthimi në kranë majtë Arapi Peter. Nuk e merë si duhet Cakovic në fundë largon me këmbë Lilaj. Rikuperon për momentin Berisha Canka. E mba dhëmë në kontrol, Canka, vjen dërryrja e Peter, Lilaj më pas të nxjerë, Bernard Berisha, vjen dërryrja Karakaci, Kosovari përvon dhe e, jatër në bandë, fitoj duhet në kraun në majtë, ka fësirë Bernard Berisha, afrojt njërë Nako, sa e radhë është i sakt, kapiteni Rudin Nako, arrin të ambyllë në perfekcion, Berishën, Rajkovic, në duhet në me Osmani, kërkon një faul, të topi prapa për shenë, prej 2 minuta shtopi, nuk del jashtë, nuk dalet loja. Graf Rogni devijohet ai top e mban në lojë Mitraj, por ja dorëzon Vangjelit. Gabon dhe ky nuk arrin dot Canka. Lilaj Osmani provon avancimin te fik Osmani, sak korridori për Arapin, por byll Nako. Karakaci kërkon pasimin Rajkovic, ftohet dhe çojmë tu. Ja për të njerë Lilaj, ndërkohë në kranë tjetër afrohet Mitraj, kërkon mbështetje Rajkovic, që ka gjithë të Gërgjo, i vjen njërshëm pasimi, por mbyll Vangjeli koridorin. Rejsh vëmëndjen dhe Miraj, kërkon të ndoshta një pasim më të qartë të Gërgjos. Mitraj, kërkon të topin Rajkovic, shërbet Rajkovic me këtë top gjatë dhe El Shej. Ende nuk është dalur loja për të parë në fush Martins. Pret zëndësimi parë i Skënderbeut prej 3 minutash. Ja është vijave kufizuese Radas. Ribaj Vangjeli. Sabien Lilaj. Shkëmbi. Edhe njerë Sabien Lilaj. Renato Arapi. Peter Berisha, tento pasim për Peter, është kryer me fytyrë nga porta, goditja. Më në fund ai top, përfundon jashtë dhe vjen momenti i zëvendësimit. Çojmë se kush do të largohet për t'i lënë vendin Andi Ribaj. Një ish i kësaj sfide largohet për Martins. Duart Rokitje gjithsesi për Ribaj. Andi Ribaj në fush Martins. Në minutën e 18 të kësaj pjese të 63-ën e takimit. E shtyën për para Cakovic, ndërko Rajkovic e këtë duel me Radas. Kaja provon më pas dhe sërish Radas. Paulli është në favor të ti. Atanda provon Lilaj. Dërko Martins, prekja e parë t'i jo e mirë, do si rivënja nësore. Do t'i nga këndi një me 12 numri tyre. Do t'i nga këndi Bledi Shëmbi. Bien Kostilart Kaja e largon pikërisht në zonën e Mitrajt. Mjaft mirë nxjerr për Karakaçin. Ka mundësinë kundërsunit Karakaçi vertikalizon për Cankën, por mbyll rata gjithsesi Canka arrin ta rikuperoj topin e mbanë kontroll Canka. Vjen Gërgjo. Canka çon në qendër pikërisht te Gërgjo. I lezushëm. Në këtë momente Julian Gërgjo Kaja pret Karakaçi. Kaja kërkon hapësirë për të pësuar. Shërben për Abaz Karakaçi në duel me Vangjelin. E shmang por mbyll Radas. Fton pikërisht Vangjelin. Do vi gjatë për para. Vjen Atanda. Mbyll edhe njërë tjetër. Merë tuar trokitit e publikut.
match të zakonshëm, Atanda pa diskutim, mbrojtësi më i mirë në këto 4 javë, që në mbrojtësi më i mirë. Ndërkohë që ka faull shkaktuar nga Mitraj ndaj Vangjelit, Shkëmbi. Sot do të vjen në krenë majt për skuadrën e Skënderbeut, një ritëm i çmendur në Loni Papuçiu. Berisha ndron lojën, fton Progni në krahun tjetër, shumë i lartë topi. Javën e ardhshme tham, Apolonia do të luajë në Shkodër për tu përballur me Vllaznin, ndërkohë që Skënderbeu do të pres Kuksin. Vendo Dosti. Radas. Osmani. Berisha. Njerë Osmani për Radas. Ndërkohë po ngati lëvizjen e dytë, ka lëvizjen e stolt e skuadra Polonis. Lilaj. Pasimi për Peter. Peter shmang gjafën, e mban topin në kontroll. Peter fton Arapin. Lilaj. Shkëmbi. Për gazimi kërkohet Progni. Gërgjo në fund provon ta nxjerrë. Lilaj rikuperon mjaft mirë. Bledi Shkëmbi thet prapa Radas, sërish për Bledi Shkëmbin. Lilaj, jo mirë ai topi dhën. Ndërkohë Canga këtu, Gërgjo tenton pasimin më njëherë për Mitra në duel me Vangjelin. Del fitues mbrojtësi topi kryer prapa për Orges Shenj, luan qet tek Radas. Ka eksperiencën e nevojshme për të menaxhuar një situatë të tillë. Orges Shenj. Kristi Vangjeli e shtyn përpara skuadrën. Kristi Vangjeli mbështet Peter, i spostuar në krah në djath. Një primë kundërshtar në ti, Peter. Peter i drejtohet zonës, mbyll Kaja. Atanda. Gërgjo, Kaja. Atanda, Gërgjo, Kaja, tre kënçi, funksionon në perfekcion, por gabon në fund, në tentativën për të zjerë para të top, Ervis Kaja. Osmani. Arapi. Abdullaj në kraun e majtë. Nësa duke do të vi momenti i broshkës. Unë të ishtë dorë nga aktivizimi Kajës. Në kronë majtë, ndërkohë Progni provon pasim për Peter, i spostuar pikërisht në djathtë, topi që largohet nga zona. Vangjeli edhe njërë tjetër provon, skuadra korçare ka faull që këtuar ndaj Kristi Vangjelit nga Aldo Mitraj. Fantastike kjo sfidë, e denjë për të vendosur për krah 90 minutë europiane. Meritë me raste, asgjë mangët, përsa i përket dhe ritmit që futbolistët po durojnë kilometrave të përshkruara. Shkëmbi dhe Radas. Është Radas që tenton, ky top nuk befason Cakovic. E bukur skema. E njërë Marko Radas. Dërko Cakovic e shtyjnë për para. Kaja. Gërgjo fton Atandën. Edhe njerë Gërgjo. Atanda e qënë të gjafa. Topi gjatë për Karakacin. Bëllë Arapi. Lilaj e thëmë prapa. Riorganizohet Skënderbeu me Shkëmbin. Gjafa. Edhe një Bledi Shkëmbi. Vjen këtë duel me Rajkovic, por më pas Canka ka ndërhyrë ndaj tij, diçka e rregullt. Ka një faull Mikel Canka. Osmani, Shkëmbi në presionin e dy kundërshtarëve. Don të godit dënimi. Bledi Shkëmbi në momentin e zëvendësimit do të largohet Abaz Karakaçi numri 8. Në fush Broshka. Largohet Karakaçi, Klajdi Broshka. Qojmë lëvizjen që do të bëjë në këto momente Demiraj me këtë aktivizim. Demiraj
Për broshkën me zduar të rokitjeve në minutën e 69 zëvën në kraun e majtë të mbëtjes është Kaja që spostohet në qëndër dhe Gërgjo që kalon në të dja pikrish Gërgjo ka të në moment dhe pret Rajkovic pasimin është i shkur të Rajkovic fton në dosti me një eshtë drejt Mitrajt nuk kuptohet ndërmjet tyre dhe Vangjeri përvon organizimin e Skënderbeut Progni atë kraun e dja Vangjeri për Martins vjen ndërhyrja Tandës i pakalueshëm Rajkovic Në vizmi aftë mirë, me zbyllë shtarë që mban të obin e ruan në kontrol Mitraj. Ka bëhën tu me pasim në dhëmë për broshkën Mitraj, shkëmbi. E që për Berishën, Kishumbur, Berisha, prej disa minuta është pasimi tja Tanda, e mbyllë, në zjebër para, Gërgjo. Dosti, ftojt Nako, Gërgjo, me kraun e djatë, nërkon Nako, tenton pasimin drejt Cangës, në këtë duhel me Radas, që është ty në kraun e djatë, tu pështët Mitraj. Osmani Bledi Shkëmbi e shlyur para për Martins afrohet, broshka e mbyll dhe fiton të faul Plajdi broshka fiton të godit dënimi jo shumë i qet Mireli Osa 90 minuta dhe në fund të kosë regut Nuk fletë për Skënderbeu në rezultati 0-0 Cakovic me këtë ribëdhënje e shtyrë për para Rajkovic Mitraj nuk karin Ka faul Kaluar në mëndrën e para avantajin Sori Ziri Pas një vizion këtë faul ndaj Marko Rajkovic Dyse për patin tjetit ratase Markovic E Rajkovic Julian Gërgjo afrohen shtatë lartë të shok Kajën Shok dhe Gjafën të avancojnë nga mbrojtja Rajkovic, Kaja, Gjafa, Canka Julian Gërgjo ka të tyre ndërgoj topin drejt zonës Vjen krosimi është i lartë Rada se largon Lilaj Tu dhe shkëputur pjesa këtëre Apollonis Me rojtarë shtatë lartë që ishin në zonë Progni Përpon avancimi në këto momente Gerard Progni pasimi qëndër Sapien Lilaj Peter Pret përshkëmbi pasimi e ndron Ailo në krahun e majt Berisha e ka aftësinë përpara tij vjen goditja Berisha Cakovic reagon në mënyrë perfekte Wilson Cakovic e 13 goditje nga këndi fantastike sfida të lë pa frym Bledi Shkëmbi Provon krosimin shtyllën e parë, topi largohet Gërgjo. Provon ta shtyjë përpara, është Progni me këtë finte. Kupton gjithçka Gërgjo, i vjen ansore Gerard Progni, çojm do ta lërë atë top për Vangjelin. Do të pirish mbrojtësi ai që do të tribetoj në lojë. Bëhet gati dhe Leonida Bazi, Progni. Ka një faul ndaj tij, shkaktuar nga Broshka. Qërës do të kemi të bëmi një dëmtim serios pasi afrohet njerë stafi mjekësor Ndërkohë që bëhet gati dhe Leonid Abazi Lërgohet Bernard Berisha në fush Leonid Abazi Një zëvëndësim kokë më kokë Praktikisht nuk ndryshon gjë Josa Me aktivizimin e Abazit Radas Vjen krosimi është në zonë Duarte Cakovic e i top Minuta e 74 Vion rezultati 0-0 Ndërkoj të mtuar është Një tjetër futbolist Cakovic Largon top për djarë në ndim Tefik Osmani Qëndër mbrojtësi Ishte ai që kam të dëmtuar Tefik Osmani teksa pam edhe një herë këtë pritje të paqçase më parë Cakovic përfiton nga ky moment pauze futbollistët freskohen afrohen te stolet për të marrë uzimet Këtë edhe një herë kjo javë teksa do të ndjekim
Edhe njerë krosimin e radas dhe goditin me kokë të Osmanit. Lëvë gëjabë ka duruar këto rezultate. 0-1 Kuksi Partizani, 0-0 Krambëtari Vlaznia, 2-1 Tirana Elbasani. Ndërko në të momente të Huta Laci, 0-0 Apolonia Skënderbeu, 0-0. Dhe gjatë është më katë që kjo sfidë është mbërthyer në bardhësi. Ende nuk e parë golit e kësa rastet për shënim ka qenë të shumëta. Një loj e hapur, një loj e cila e në shumë emocionuese. Është rikthyer në fushë Tefik Osmani. Do të rinis me një rivënje me duar për Apolonin. Ka respektuar fair play. Kryetarët Skënderbeut e kësa Arabi këtu. Shektuar faul rrezikon. Ka një karton të verd Renato Arapi. Një ndërhyrje ndaj Rajkovic. Edhe një tjetër. Kjo është ndërhyrja e Renato Arapit. Nuk e ndo të shkëmbi. Edhe ka fëtër të faul. Bledi shkëmbi. Tefik Osmani, njës loja me shpejtësi, radas. Nuk kanë kohë për të humbur. Korçarët. Progni. Radas. Në të top gjatë. Teksa qënë duke të ndërhyrje ndaj Sabien Lila, një pozicion balor, alternativat janë Shkëmbi dhe Radas në atë pozicion, dy goditës mjaftë mirë. Marko Radas mund të provoj edhe një kjo ndërhyrje ndaj Sabien Lila. Marko Radas, tre futbolistë në mur, shtohen bëhen 4. Qojnë për balë Cakovic. Marko Radas kërkon respektimin e distancës. Kryesori Blerim Zit, teksa Merhov. Marko Radas tenton të gutje. Jashtë kuadratit. Tentativa e Marko Radas. I bërë Yzmetin do të thënë dhe Cakovic bërë dhe tyrën duke u zgjatur. Rivën e gjatë. Nuk kuptojnë Rajkovic e Kaja me njëri tjetrin. Kaja ka topin fton Gërgjon. Është një përpara Julian Gërgjon, nuk është në pozicion. Rajkovic shket, topi prapa për Shein. Radas. Sabien Lilaj. Edhe një Radas. Tefik Osmani. Kërkohë këto birë këpruar nga Nako. Kaja më pas Dosti e ka dështirë të nëzirë për para skuadrë. Kërkohë në verkalizimin Canga. Gabon totalisht Dejan Dosti dhe të ndonë të rekuperoj topin. Në dy koja del mba në porra dhuron për bledi shkëmbin Lilaj. Për më nuk të qaste Gerard Progni. Pasimi i Prognit pritet. Vjen në kraun e majt për Abazin. Hynë në zonë Leonid Abazi. E këthen në njërë i do të gabuar. Por top që devjohet e 14 goditin nga këndi. Vetëm një për Apolonin. Nuk është më bledi shkëmbi, por afrohet Gerard Progni për të tentuar, për të ekzekutuar këtë goditin nga këndi. Vion tashmë vendosja klasike e Apolonis me Mitraj dhe Cankën që hapen në krahët e mesit fushës për të bajtur nën presion skuadrën e Skënderbeut. Ndërkohë Shkëmbi këtu rikupron topin e mban Lilaj.
për Martins, ky top që devijo Del Cakovic. Nuk është që pret Mitraj dhe Canga është i vetëm, por preferohet pasimin drejt Mitraj. Ndërhyn Vangeli, rivënia jashtore. Ishte Mikel Canga që ishte më i lirë se numri 9 Aldo Mitraj, që do të drejtoj topin në lojë, por e lë për Broshën. Kërkoj një nisje më të shpejt lojës, në fakt Demira ishte shumë pranë, Rajkovic fton Broshkën. Pasimi del për Kaja, lejon avantazhin kryesor i Kaja, tenton godinë nga distanca. Provoi numri 29 Ervis Kaja. 27 vjeçari rikthehet me shpejtësi në pozicionin e tij teksa organizohet Skënderbeu në këtë aksion sulmues. Minutat kalojnë, jemi në të 80-ën, rezultati vjen 0-0. Me kalimin e minutave sigurisht që tensioni shtohet, janë miqtë ata që kërkojnë fitoren për të rikthyer tek suksesi pas humbjes në mesjavë me Partizanin nga një pikë. Në këto momente Skënderbeu ka 7 pikë, Apollonia 4. Osmani, Radas. Ndërdojnë e kraunë e majtë Renato Arapi. Abazi, Arapi, Lilaj. Pasimi për Martins në zonë, sulmon kushtarin e ti Martins, kërkon hapësirë për të goditur. Martins tenton vergalizimin, mbyll Dosti, për pas Abazi, Arapi e qonë në zonë drejt Martins. Me shpin nga porta, afton Lilaj, goditja, to që të vjojt nga Tanda. Goditin nga këndi e 15-a. Sërish Gerard Brogni. Qëndrojnë tre futbolist të Skënderbeut në mesin e fushës. Ka larguar topin Rajkovic, një nga më të mirët. Ndërkohë Canga e mban në lojë, por e dërgon në fushën e kundërshtarit për t'ia dhuruar Radas. Ka dhe një lëvizje në dispozicion e Lidon Demiraj. Rëpërinë jasore. Rajkovic. Lilaj. Tërko Peter këtu provohë në kërë në djatë Peter, i drejtojt zonës, vjen krosimi, nuk ka rinë Gerard Progni. Plani parë për numri 7, Gerard Progni kishte mundësin të shënonte tashmë goli me përqindjen më të madhe për të rëndos skuadër, do të thotë fitore. Rajkovic, nuk e merë do të Canka, Osmani, e qonë pish për Gerard Prognin, pasimi për Martins, Lilaj, edhe njerë ftohet Gerard Progni, pritë krosimi, Progni, e qonë për Lilaj, Shkëmbi, edhe njerë Sabien Lilaj, Martins, Martins, të në tovë realizimi, Martins, e i topë që i delë, më pas dërryrja e Broshkës, Kaja, Mitraj, duke kërkon pasimin Rajkovic, ka ndërhyrje të Mitraj ndaj Lilaj, lejon avantazhin kryesori Ziri, teksa provon këtu Martins, pasim për Vangelin. Kjo ndërhyrje e Dostit, rivënia jashtore që i ngodit dënimi, një faull ndaj Kristi Vangelit. Jo, rivënia jashtore bën shenjë kryesori Blerim Ziri. Broshka, Dosti e largon Rajkovic, që e mbron mjaft mirë. Rajkovic që nxjerr me shpejtësi drejt Cangës në këtë duel me Radas. Mbron topi që del jashtë. Marco Radas fiton të rëvinja sore. Që të sonë futbolistët edhe pse ka fair play, do të në fush. Na e parë për Blerim Zirin. Kristi Vangeli. Osmani, është një top i dhënë nga Shkëmbi drejt Osmanit.
Dhe ishë për para topin të Fikë Osmani, pasimi në kraunë në majtë Renato Arapi. Duke rindo të Peter në këtë duel me Gjafën, del fituës që nëmbrojtë si fiton goditjen e dënimit. Minuta e 85, rezultat vion 0-0, një super ndeshje në Loni Pabuqiu. Lilaj për Peter. Arapi e këtë njërë prapë Aradas. Nuk kulë ritmi në skuadra Skënderbeut, kërkon me ngulm golin Martins. Martins, pasimi për Abazin, shkëmbi goditja Cakovic. Reagon në mënyrë perfekte Wilson Cakovic. Nga e majta e bleti shkëmbit, duke i dhuruar goditje 16 nga këndi. Fantastik Cakovic. Teksa këtu e bën për vetë topin. Pret pasimin Mitraj, por dhe Gërgjo është drejt Aldo Mitraj në këtë duel me Vangjenin. Del fitues mbrojtësi. Fton Sabien Lilaj. Nuk e shtor as Apolonia, tregohet agresive në këto minuta të fundit. Radas. E fitën prapa Renato Arapi. Shkëmbi Renato Arapi largohet ky top nga Nako, kapiteni. Edhe njërë tjetër e majta e bledi shkëmbit. Reagimi Cakovic. Ka qenë në fakt disi qëndrore ajo gjuajtje, pa jeqër meritat portierit numri 33 Cakovic. Lilaj, shkëmbi. Ja, te Karabin, kraun e majt, spostojt atje Peter, e udhejsh topin, vendos për para kundërshtarin. Peter e këthen prapa, shkëmbi, në qëndër për Lila, një i mira i top, dhe broshka këtu, largohet më pas drejtë Rajkovic, shkëmbi. E këthen prapa, duke të pafuqishme Apolonia, efton dhe mira i skuadën të dal. Bledi shkëmbi, Progni. Në komunim me Vangjeri, ndej në kranë në djathë, Kristi Vangjeri, shmangë në vendin e parë, dhe broshkon ka goditë një faul i shkaktuar nga Mitraj, numri 9, a i që ndërrynë në mënyrë të gabuar, është të requr prava për të dubluar kraun, për që nëse ka avancuar Kristi Vangjeri. Bedi shkëmbi në këtë goditje standarde. Dhe kodë të jenë dy futbolistë në murin mbrojtës. Bledi shkëmbi të ndohë në krosimin e shtyllë në dy dhe ka larguar Dosti në goditin nga këndi, i afrohet sërish golit skuadra e Skënderbeut. Ka disa minuta që është qetësi shej, por jo i tillë Cakovic. Vjen krosimi i Progni, i lart Cakovic, grushtor dërgon në lëvizje Zos Lilaj, ka hapësirë, mund provojë Sabien Lilaj. Ndahet më njëherë nga gardi që organizohet përpara tij, teksa shkëmbi këtu ndërhyn Kaja. Rivënia sore i takon korçarëve. Martins, shkëmbi për Vangjelin, gabon Vangjeli, dhe mundësia për të në sulmuar ku Canka, dhe avancon Mikel Canka, është Rajkovic në kraun tjetër, Canka, e mban topin, Canka ndaret, një qka e regull, por dhe mira e ka me sulmuesin e ti, nuk e shvizoj këtë mundësi, ky ishte momenti që priste, prej disa minutash, eri donë dhe mira e gjilon dhe lojtarët që ta kërkonë një situatë të tilë, nuk e shvizuan, teksa këtua bazi shërben për Prognin, tepër dinamik dhe Nako nuk e lëshon kundërshtarin e tij, teksa provon këtu vet kapiteni Nako dhe shtopin këon ndërhyrje nga prapa Leonida Abazi. Goditje dënimi, kartoni vert për numrin 14 Leonida Abazi.
E jashtë zakonsh me sfida, por që pësh momenti kur ndërryna bazin ndaj Nakos, por duhet shojmë atë moment të cankës. Çfarë humbi Mikel Canka, autori gol ndaj Partizanit, që edhe nuk e organizoi si duhet, u vonua shumë, i paqartë se çfarë duhet bënte, lejoi kundërshtarët ta dublonin, ndërkohë që Rajkovic prisa më në qendër. Jemi në minutën e 90, pas pak do të shohim gjyqtarin e katërt Andi Koçi sinjalizoi konshtes. Ndërkohë ka probleme për kapitenin Rudin Nako. Do tjetë Julian Gërgjo, ish kapiteni i Apollonis, kur largua mbante shiritin, vjen krosimi, është i lartë për Rajkovic, nuk koordinohet si duhet dhe e kthen në sulm skuadrën e Skënderbeut. Mund të përfitoj Lilaj, pasimi për Martins, Martins ka përpara ti broshkën Martins, me njerë janë dy ndështarë që jafrohen, Martins senton krosimin atë tanda, largon rëzikun për momentin, 18 këtë dy nga këndi, 1-18 numri këtë dy nga këndi, afrohet Bledi Shkëmbi në fushë dhe Nako. Të minuta shtesë, ndërkohë tanda e largon dhe një në këtë dy nga këndi. 3 minuta shtesë. Bledi Shkëmbi sërish tek flamuri, largon Kaja, i pa vëmendshëm Canka, jep mundsinë Radas që tenton nga distancë, Marko Radas i jashtëzakonshëm me djathën e tij, bëhet gati dhe numri 16 Dejan Andoni. Lëvizja e tretë e Demiraj që duket më shumë për fituar kohë. Sigurisht që kënaqja Apollonin kjo pikë me kampionët Progni, Kaja. Nuk arrin dot Kaja Dosti. E çon njëra bazi, Dosti rikuperon topin. Çojmë avancon vet me topin në këmbë, provon pasim për Rajkovic, mbyll Osmani. Tefik Osmani, ky top për Lilaj në qëndër, Bledi Shkëmbi dhe përshëllen Blerim Zili, mbyll tu këtë slid spektakl, por fatkeqësisht nuk duron as një gol. Ky 90 minutës 0-0 ndërmjet Apollonis dhe Skënderbeut, skuadra që duken të knaqura për gjysëm, me gjithatë kujtojmë që është një pikë që vjen pas humbjeve për të dyja skuadrat. 7 pikë shkon Skënderbeu duke bashkuar Kuksit, Flamurtarit dhe Partizanin, dhe 4 pikë Apollonia për momentin, asa ka dhe Teuta në renditjen e kësaj jave. Do t'ju lë me momentet më të mira të kësaj sfide për t'u rikthyer vetëm pas pak minutash me intervistat në fush. Thank you.